Kur i kthehem këtë herë tek për tek unë me Fatmën. Pyetje përgjigje tek për tek këtu. Fatma. Po. Sezonin e kaluar shoftuam Aulonën. Këtu. U bëre xheloze që erdhi Aulona? Ja. Apo se do më vi dita dhe mua do më marrë. Po thash shqyr, se kur na ndajnë jemi kështu, oh shqyr na ndan. Ashtu, ha? Më në fund. Okej. Okay. Ajo që të dallon më tepër nga personazhet publik është karakteri yt, fakti që i thua gjërat hapur, kështu që në këtë intervistë ne duam të provojmë sinqeritetin tënd. O zoti i madh, po kush e ka thënë këtë gjë? Njëherë unë gjithmonë gënjej, pavarësisht se i them me shumë siguri ato që them. Ti gjithmonë gënjej, no? Keni një ide të gabuar. Atëherë ti na u përgjigj me siguri neve dhe ne pastaj do vlerësojmë nëse ke qenë sinqert apo jo. Zzt, makinet e vërtetë. Më thuaj personazhin shqiptar që ta shpif. Personazhi ma shpif? Po. Shiko, s'kam një emër konkret, sepse jam mjaftueshëm e rritur tani o bora që të marr vendime për jetën time dhe kur diçka ma shpif ose s'më pëlqen, thjesht të mos e ndjek ose të ndroj kanal. Po kë nuk ndjek ose ndron kanal ti? Emrin. Unë në fakt ti jam shumë e sinqert, nuk shikoj fare televizor, fare. Ti je mami vet, kështu që kur veten shpi. Unë Instagram në një personazh Instagrami. Unë nuk ndjek personazhe të famshëm. Aulon nga halli e ndjek. Vetëm kaq. Jo, ej, dhe më duket se ndjek vetëm Romeo nga jo të tre. Donald mos u mërzit. Mos u mërzit Donald. Do na vi dita edhe ne. Mira, atëherë më thuaj personazhin që vlerëson më shumë shqiptar. Personazhin që vlerësoj më shumë. Bo, bo, këto pyetje të kështu që vlerëson më shumë, që vlerëson më pak. Do ta them edhe këtë kështu si të përgjithshme. E para sigurisht që na thuaj një emër tani, emra. Sigurisht që është ajo që kam në krah. Që është pikësha ime, që është Aulona, absolutisht. Sepse në botën e showbizit të ruash një marrëdhënie miqësie pas 11 më shumë vitesh, është e pamundur. Dhe aq më tepër kur bëhet fjalë për dy vajza. Rrylat janë të frikshëm, ato që thuhen për njërën apo tjetrën, po ashtu janë të frikshme njerëz që mundohen të të manipulojnë, ose situata të caktuara ku ti edhe mund të çedosh. Ne e kemi bërë sepse mendoj që në bazë miqësinë tonë e mban fakti që kemi të njëjtat vlera dhe parime morale dhe jemi rritur pothuajse në të njëjtën mënyrë. Pra na ngjajnë shumë mamat ne dhe prandaj edhe pse jemi shumë të ndryshme, edhe ne jemi shumë të ndryshme karakterialisht unë dhe Aulona, por themelet i kemi të njëjta dhe kjo na mban fort. Okej. Okay. Personazhi që mendon që e ka të pamerituar famën dhe vëmendjen. Unë do ta marr një emër vetë që Aulonës sot. Po jo, mi jo, çështja është që s'është një emër më min 2-3 skaj. Po, që e ka të pamerituar. Unë mendoj që është e mbivlerësuar. Fama i famshëm mund të jetë kushdo. Sukses nuk mund të ketë kushdo. I famshëm ti sot mund të bëhesh viral me një video qesharake, me një video idiote, do të thjesht bie nga shkallët a bëhet virale kjo gjë dhe ti je i famshëm sepse të njeh një numër i madh njerëzish dhe video jote është shpërndarë shumë, ka marrë shumë klikime. Suksesin jo, suksesin nuk e ble dot. Kështu që mendoj që ata që i kanë të dyja, që kanë dhe suksesin dhe famën, i kanë të merituara. Që mund të jenë të pompuar ose që kanë një marketing për të ofruar veten e vet, kam zbuluar që kohët e fundit dhe kjo është zotësi më vete. Domethënë, të rrof ty që i ke ca vlera dhe nuk di ti shesësh, ndërkohë që ai tjetri nuk i ka, por di ti pompoj shumë bukur edhe ja servir publikut. Si, ja servir publikut dhe në një far pike dhe publiku fillon e beson. Më dhan ti thua un jam workaholic, un punoj shumë, un dhe në qoftë se ti nuk punon, publiku nuk e di se çfarë bën ti. Por thot, duke dëgjuar një herë, dy herë, tre herë, për kë e ke këtë? Okej, si? Për kë e ke këtë? Jo më, është e thash në përgjithësi o realisht. Realisht e thash në tani unë kam pyetje të si, po. Kështu siç po mundua ti po më devion të gjitha pyetjet, po ta bëj megjithëse e di që nuk do marr një emër. Pra personazhi që të ka zgënjur më shumë, që më ka zgënjur. Ndoshta edhe nga të ftuarit që ke patur. Personazhi që më ka zgënjur, që të është dukur tjetër kush nga ekrani, e ke takuar nga afër dhe je zgënjur nga pikën e Lilës atë që. Këtë kam thënë një herë tjetër që ka qenë Kida. Kida në intervistë, po sepse nuk e di, ndoshta kishte emocione, ndoshta kur më takojnë mua dhe Aulonën për të bërë një intervistë, i duket sikur do t'i sulmojmë ose u bubuja, dhe ishte aq e ngurtë, domethënë në atë intervistë erdhi një pikë që ishim në sikletë dhe ne të dy asdinim më ç'të thoshim, se vetë flisnim, vetë përgjigjesh.
Por ka qenë bashkë me Mozik edhe Mozik e ka shpëtuar intervistën, po. Okej, okay, mirë. Vetëm Aulonën vlerëson nga personazhet, ti ma them. Jo, vetëm Aulonën, thash njëri nga ta shqit. Njëri nga, po nëse të duhet të zëvëndsoja Aulonën me dikë nga showbizi shqiptarë, me kë? Nga showbizi? Po shiko, po ka shumë. Ti prezentu e se një gazetare, dikë. Po ka shumë, për shumë, me kë mund të zëvëndsoja? Unë mund të thosha pas një fije dyshimi Ardi Gjebrea. Që absolutisht, ajo, do më thënë, edhe pse kemi bërë humor, apo bëjmë batuta për mënyrën e ti të prezentimin, është një nga themeluesit e këti profesioni, qoftë moderator, qoftë producent, kompozitor. Thënë, i ka kompozitor, që na mungon shumë këngëtar të këshrues, ktheu të lutem Ardi, ktheu në muzikë. Por fakti që ai ka të njëjtin sukses nga dita 1 dhe deri më sot tregon që ky njeri çot çmerr kështu nga alienët formula suksesi se nuk është njerëzore gjitha kjo. E drejt. Fatma, nëse do arrestohesh e pa arsye, do të arrestonin ty pa dashje dhe fotoja jote do qarkullonte pastaj në të gjitha portalet, media gjithandej. Familja dhe miqtë tu çfarë do thonin? Që kanë arrestuar kot, apo një gjë do e këtë bërë kjo, se s'ka mundësi të jetë kot? Varet për që do ishte lajmi, se për shumë nëse do më aresto, jo, s'mund të arestohesh, po të vesh vonë, po të jesh vonë orar, për shumë, apo, jo, do shta? Jo, s'besoj se jo, të arestohesh njëri. Mund të arestohesh, një qofë se ke një seancë gjyqësore, për shumë dhe ti s'paraqitesh se je vonë. Nëse më kanë arrestuar për këtë arsye, do thoshin po e vërtet është. Edhe nëse ka qenë e vërtet, do thonin e vërtet është e bën gjithmonë. Ndërsa për çfarë do lloj arsye tjetër, unë jam e lumtur dhe me fat, por nga ana tjetër dhe kam punuar shumë që në atë rrethin tim të vogël të kem njerëz që më vlerësojnë dhe më besojnë verbërisht, sikundër unë i besoj atyre. Dhe prandaj janë shumë pak ata që janë brenda rrethit. Në fakt dukesh ka shumë pak miq. Nuk je nga këta njerëzit që je me të gjithë shpirti, zemra, bësh me të gjithë, del me të gjithë, nuk e aprish asnjëri, shkon në çdo event. Jo. Nuk je kështu. Jo, nuk jam edhe nuk kam pse ta sforcoj veten që të jem. Sigurisht që të jesh qytetar dhe të jesh i kulturuar dhe të kesh edukat në marrëdhëniet që ti ke me njerëzit është diçka. Por pastaj nga kjo të kalosh në misi të panevojshme, mua më duket shumë, të paktën nuk bën për mua, ka njerëz që kanë nevojë të kenë shumë njerëz rreth e përqarë këtyre dhe të krijojnë miqësira të vazhdueshme, ka të tjerë pastaj që janë pak më të tërhequr dhe preferojnë të kenë pak e saktë. Unë jam kjo e dyta. Okej. Okay. A ke ndërhyrje? Ndërhyrje? Ndërhyrje. Vetë, ulla, ti kam të bëra me këtë gjerë metodën e fieve japoneze, pastaj jo. Vesh o duhet i bëja, po s'kam se ti bëja, se kam kacorella. I ke të lyera. Flokët i ke të lyera. Po, i kam të lyera. Po, ta se të thoshe paruke. Ti ke thënë vetë që ke thinje. O, pa të ma dje, më ka dalë... Ti një 25 vjetë. Më ka dalë rënë, ka marrë vesh. Mund edhe të dalohet. Dhe sa me krenari të regon thinjat, po, kam të eja, shife, zumo, pa këtu zumo. Thinjat, thamë që janë shë një fisnikëri, me i ku goja. Dhe ata që mendojnë shumë, thot babi, thinjën shpejt, okej? Po, babi, besi ta ka trashguar thinjat, pra ndaj në shëllojnë në të dy bashkë. Okej. Mirë, e ke pyetur në njëra Aulonën që amendimi ka për ty? Po ma, Aulona është ka këta njerëzit që s'ke nevoj të apyësësht dhe kur së shë nevojshme, vjen të thotë. Dhe sigurisht, kur pindo një gotë më shumë, ka pas pirë, se tani është bërë, o zotë, më kardinal se papa. Ashtu, e? As ha, as pia, as një gjëtë, as kesh, as nuk e di, do me thënë, bën vetëm shtanga. Po ty t'ka frëmzuar që t'merësht më shumë në palestrën të ti? Shiko, në fakt po, më ka motivuar. Okay. Dhe unë kam filluar regullisht këtë vit aktivitetin fizik, bëj 3-4 herë është fest, po 3 herë kam arritur që ta qoj vetën time me dhunë në palestër. Unë bëj kickboxin, në fakt, arte marciale, sa ato më pëlqejnë më shumë sa peshat. Po Aulona ma ka thënë pa qënë e nevojshme, pra, çfarë mendon për mua. Edhe e ka qënë shumë e bukur njerë që kishte ardhur në qef, se ajo vjen njerë një qef, pastaj qanë, dhe ishte të kjo pika e rënjes, pasi kishte pirë pak, ka buqi, unë ty të dua shumë, e kupton që unë zdo isha dot në televizion, nëse zdo të kisha të afer.
Edhe nuk do ndanim bashkë të gjitha këto vështërsi që kemi kaluar, bla bla bla, filloi bëri një fjalim aty. Mirë po, kur ti je esëll, je kështu, ok, që të sot ashtë se mbaroj. Po ti s'ke pirë një njërë të shprejë dashurin kështu a ulonë? Nuk pidot. Po ja ke shprejë një njërë dashurin kështu në këto lloj forme? Më pa duke, filtra fare se mua më duke si kur ti dhe kur shprejë dashurin e po prapë... Ashtu jam unë të dua. O shprejë shumë, jo. Në të shprejë urë, unë o shprejë shumë ose nuk shprejë fare. Nuk kam kështu rrugë të mesme, po. Ska. Dhe ja kam bërë dhuratme për 34 vjetorin. Hënjër. Harova që t'ja lija për 35, se është edhe kështu si për vjetor. Po këtë vit i thash, lexo çka ke më sipër. Dhe çfarë kishte më sipër? Në urimin e ditëlindjes. Ja kështu një mesazh dashurie për të gjitha vështërsitë. Po tash unë se kam. Tim njëherë. Ta kisha, ishte shumë i bukur në fakt, me gjithë modestin, po e kisha çfarë atë mesazh. Instagram ta shohim. Po, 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 pak a shumë ishin të gjitha vlerësimet që unë kam për Aulonën, absolutisht. Ok, mirë, të bezdis fakti që në çdo intervistë ju duhet flisni pa tjetër për njëra tjetërën? Mua fare, unë Aulonën kam pjesë timen tashmë dhe të dua nuk e heqë dot. Ja, dhe shpotoni dot për njëra tjetërën. Fatma, pas gjithë këtyre viteve që prezanton thumbin, sa armiq ke sot? Armiq? Që janë mërzitur, armiq, ndoshta është fjallë e mamë. Për fatë të keqë, se kur s'po bëjmë më, se jë më interesante. Fillimet kanë qënë të vështira, sepse ishte dhe mënyra e gazetarisë që bënim në aso kohë, batutat që përdornim, gjithë sarkazma, edhe hidhur ndo njëherë, dhe personajet nuk ishin mësuar me këtë loj komunikimi se gazetarët. Përse se nuk do mësoa ndo njëherë. I bënin vetëm furqa, e kupton? Dhe atere ka pasur, kanë qënë ato më të famshmet. Kurse sot, sot dhe janë më sportiv. Në mua, më duke si kur të sezonin e ri, e keni njësën që i këshu, me ca bunë. A, po thua për gjyqin me Besën. Jo, po them për Jul Dedën njëra. Flisni më me Jul Dedën, bas pati debati që patet në studio. Tjetër, pa tjetër. Pa, ishte, shiko, unë me Julin ashtu jam dhe në tavolinë. Sepse kemi pikpamje shumë të ndryshme për gjërat të ndryshme. Dhe ashtë më tepër aty ku unë jam shumë sensitive që është kjo çështja e feminizmit apo e mënyrës se si ne duhet të mësojmë të drejtojmë vajzave dhe grave se akoma kemi ca koncepte të gabuara dhe nuk e kuptojmë që tani më ti thuash borës, bora je shumë e bukur, kur ti flet për borën si prezantuese nuk është më kompliment. Sepse bora është shumë e bukur kur merë pjesë në një konkurs bukurie. Kur fletë për borën si prezentuese, ti duhet të thuash, bora është shumë e zonja. Falemderit, Fatma. Falemderit. Mora një kompliment. Kështu që... Bashdonë mistia me Julin, njësoj, se njerëzit kur joshojnë nga ekrani me atë loj debatit, tonë këta u prishën për jetë, po ju panë më bashku, a, po këta, si flasin e kome. Edhe patëm një këshu shkëmbim komentesh me humor me njëri tjetërin për një foto që kështë e edhur Juli, po besoj edhe kjo e Besës që u bë pak me madhe. Po, me Besën u bë me madhe. Ju hodhi vërtet në gjysh Besën, apo lamash? Jo, ishte, janë këto të fillimit që gjdo kush ndoshtë anë djetë keqë, unë e kuptoj edhe Besën si kryuese, sepse edhe mua po të më flasësh, të më thuash fjallë jo të mira, ose fjallë që zdo doja ti dëgjoja për një krim timin, do reagoja ndoshta në të njëjtën formë si ajo, kështu që është mëse kuptueshme. Dhe reagim, janë njerëz, dhe personajët janë njerëz prej mishi, prej gjaku, e humbin do njerë të ruar. Në zirën i të emisione juaj, i digjoni këshu në për gazetar, shok e miq, dhe i zirën i pastaj? Ne s'kemi se asë nuk para shëqërojme me njerëz të tjerë të showbizit. Kemi një jetë shumë të mbushur, të ngjeshur, fakti që je familjare, ke këtë marshin e tretë gjithkohën, du të kthesh në shtëpi të fëmia, ndërsa aji tipi që është aty, është gjithkohën duke u marrë me dallavere në për këto ambientet. Ku bëhet të shëthemet, edhe vjeni përgatitur gjdo ja. Vjeni përgatitur, ama i maskuar. I maskuar. Dhe neve nuk nga përqenë fare këta njerëzit e maskuar, se mua, disi më duken mua personalisht, si këta njerëzit që shajnë në për Instagram, këshu me adresa falso. Po jo, ka një dushim shumë të masë. Nëjse, po, do me thënë, kjo maskimi, më duket pak si kur është këshu kjo frika për mos të përbalur, pastaj me këta personajet që shanë. Shëko, kushdoj që ti ishte aty, dhe se kur të kishte një fytyr aji që dele aty, ti mua do merin telefon, së do meri atë, apo jo? Sepse të mua është emisioni fatë. Po, atë do e ureje për jetë, gjithësësi. Atë tjetërin do e ureje për jetë, gjithësësi. Mirë, keni patur një njërë një personaj që keni ditur një tashëthem shumë të rëndë, por që nuk e keni thënë. Atë tjetër, janë shumë. Janë shumë. Që ne i dim, ti e di vetë, je pjesë e showbizit, jemi një vënd shumë i vogël dhe dim shumë qka për të gjithë. Qështja është që kemi një etik, kemi një zemër, jemi vetë
pjesë kësaj lukunie ku nuk do doje që të përfundoje të paktën për gjëra që janë të rënda dhe që prekin edhe njerëz të tjerë. Se në momentin që është diçka që ka të bëjë me borën, ku diun, apo me Fatma, Fatma ka bërë një ndërhyrje dhe se thot dhe ti dele thua që po ti e ke bërë këtë ndërhyrje, është diçka që prek Fatmën dhe është një gjë që nuk është e jashtëzakonshme. Edhe vetë personazhet e marrin parasysh janë pjesë e kësaj bote dhe dokumentohen. Por un jam absolutisht kundra kur në histori përfshihen edhe njerëz të tjerë që nuk kanë lidhje fare me botën e showbizit apo me gurgulen e shumtuar dhe histerizmat që bëhen vërdall. Sa kemi pasur mundësi, ne kemi mbrojtur që të gjithë personazhet. Ne na vinë foto në inbox, qoftë blici, qoftë në Instagramet tanë personal, shikoni filanin me fisteken, kjo u pa në avion me këtë, ky ku i diun po fle për mbys në lulishte, ky tjetri është i deur. Nuk ka qenë asnjëherë qëllimi jon që të denigrojmë imazhin e ndonjë personazhi sepse s'kemi pse, s'kemi arsye. A në momentin që është diçka rozë, po përflitet, që është një lidhje në ajër që të dy e kanë konfirmuar në formën e tyre dhe ti e thua që ndoshta mund të jetë ky dhe kjo, sigurisht që nuk mendoj që kjo i bën dëm dikujt. Apo nëse ja kosto që gjithsesi ka gjithsesi le panel që është personazh publik. Apo nëse merr vesh që Bora së shpejti është edhe një bizneswoman, edhe këtë mund ta thjerë. Ja ju ma tha të parën. Ju e nxorët të parën këtë. Ai i maskuari, thashë Bora po bën diçka. Po. Po që nuk besoj që është diçka që prishpun. Jo, sigurisht që jo. Mirë, ne do të shkëputemi për pak publicitet dhe do të kthehemi sërish. E, qa ka këshu këtu? Qa është kjo? Mos u shqetësoni, thjesht ka alarm për zjarë në studio. Po si alarm për zjarë, ku mbush me ty? Mos përhapni panik, dilni avash avash nga studio. Ua, dilni shpejt. Nuk ka dalë, pa përhapur panik. Dilni. Ajde, dalim. Pa panik, ha? Apo pak, apo pak, se jam e fuara. Prit, shpirt. Po, apo të zemër, se duha në të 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 hajde njërë këte se më vëzallim këte. Ua, unë am bytit të mi. Këte, amasë në e flokë. Më falj pak. Hajde këte, shpirt, hajde. Prit, Na falni pak. Këtë e është Alja. Bora. Në najmë. Fatma. Po bje zjarë. Zjarë? Zjarë me do. Ti, Alja. Bora. Vini jashtë. Kusën e fatë, në ta gjenë, në ta gjenë. Romeo! Ku je? Tu më qenë ke mëre. Po mirë, studio digjet, kjo kryet. Po mirë, kjo e paska... Ndez alarmin e zjarës e pitë cigare brënda. Qa më bëre, po qa më bëre? Po qa më bëre, si më të pisë cigare për sensorit ashtë. Po që po kjo këtu pa, e se le na. Haj kërkoj fatë në tani se këpucën një kam. Kje? Hajde, do vazhdojmë i të ervistu nda, hajde. Dhe ku janë, mëlla? O, zdo sa i loqë, mi këm pra, nuk e disë po i gjej. O, historieri i hirushes, po këthehet. Kemi këpucën pakën, se shqyqysh ja kapa dhe këtëse, po mos ta kisha kapa. Si ka luat mirë, na mund ta provojmë pak se po kërkojmë Fatma, të provojmë pak këpucën. Kush nga ju mund jetë Fatma? Mos jetë ti Fatma? A mund ta provojmë pak këpucën? Ja, mo qa, dhe të gjysë me këmën. Mos u shtrëngo. Jo, ti mundi, është kjo Fatma! Jetë ti Fatma! Provojmë? A mund ta provojmë pak? A mund ta provojmë pak?
ti mund t'jesh Fatma. Po çar, po çar. Një minutë. Jo, mos u shtrëngo kot, mos u shtrëngo. Mos u shtrëngo kot. Çuna, ç'a do bëjmë? Do fillojmë? Kupuca. Kupuca. Jo, të lutem ulu këtu, të lutem ulu të provojmë kupucën. Është kupuca Fatmës ajo. Pretendon ti jetë Fatma? Jam Fatma, hello. Da, po ta bëjmë kemi historinë si po provojmë. Ku ishe ti? Hajde të provojmë. Jo, prit, jo, prit këtu, këtu. Se vetëm ia provoj që kam lutem ulu. Po e keni seriozisht apo po? Të gjitha do ta provoni me radhë. Historia u kuputa në kërbishi, pas kam seriozisht. Nuk lutem. Kam pra ja. Një sekond, prit. Shumë thjesht. Prit. Ja, se ti ajo është kapuca sa gishti jot i madh i këmbës me çike. Po nuk të hyn më i motor. Sa 300 ka. Po nuk bes dot Fatma me zor, të lutem. Si kishe? Kam gjysori që ecë zbatur, prandaj më është fryr këmba mos është kapuca ime, u burja kapuca tjetër. E mund të ngjajmë, po është numër më i vogël. Jo, nuk vogl. Hyn, nuk hyn, nuk është Fatma, nuk hyn. Ore lëre këtë harroje, më shikoj, jam Fatma. Audicione tapen në shtator të tham. Jo, më vjen keq, më vjen se kam emision. Hajde, të lutem se kemi emision të vazhdojmë atë. Hajde. Jeti Fatma. Hajde ta provojmë. Dali, provo. Wow, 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 wow. Ndaleshin. Edhe po syri presim çikishtën. Fix. Fatma, hajde pra vazhdojmë intervistën. Hajde, po ku ishe më Fatma? Ku ishe më Fatma? Hajde. Bravash. Bravo, hajde Fatma. Emisionin, bravo. Hajde. Hajde më Fatma. Po Fatma. Hajde. Erion, gati zemra filloj. Gati gjetëm. Gati, gati, bora. Ulu. Bora, hajde. Hajde, Fatma, të mbarojmë për 10 minuta mbarojmë. Mos mërzit Fatma. Ha. Ti Fatma. Kush? Fatma? Fatma. Bora më shpëto, Bora. Bora, çfarë do ndodh? Fatma, Bora. Pra. Ti jeni zonjë shkëputca ime, se kam njohur që e të spahesh. Jo, unë jam Fatma. Ja, unë Fatma, nuk e di kush je. Unë jam e këputca tamam. E vëm kishte unë. Po, se këputca jota tjetër është e zezë, ndërsa ajo jo, është kisha të tjera këto Fatma. Jo, është këputca ime, është si jam e sigurt se që jam Fatma. Çfarë ndodh? Më falë, mund të më ulli Fatmën dhe të vazhdoj intervistën? Ku ishe ti, moj? Po ku ishe, moj? Ku të vëllëcasni, po, kisha? Po si ku të vëllëcasni? Ku me të spasë? Shiko ku jam? Po ti ku shjeti? Fatma! Fatma kush? Fatma! Mos e Fatma me tasani, se Fatma a gjerë një zje! Po, nere, ishe, ishe rës po diavol, ishe! Moment, ishe rës po diavol, ishe! Ishte një nga tres! Ishte nga tres! Ishte nga tres! Mendoj se po na bën puçin kjo! Hajde, hajde, ishe, ishe, spes, spes! Po, po në 2027-ën kur ta se kjo i mban rroba nga Lëria pak, sa të mbaroj intervistën, Lëria. Hajde, okay. Hajde, bora të lutem. Jemi gati. Fizë sa më hajde. Jemi gati. Je mirë. Hajde tani, çesh pak të bëjmë sikur s'ka ndodhur gjë, hajde. Gati jemi.